Përshëndjeti në zanës të dashur, unë jam mësosja Farie. Sot, në lëndën e Gjuhës Shqipe, së bashku do të mësojmë si t'i dalojmë për emrat lidhor. Këtë njësi mësimore e kemi në librin e Gjuhës Shqipe 4. Në fillim në zanës të dashur, para se të hapim librat e Gjuhës Shqipe faqe 107, do të shohim disa fotografi dhe për së cilën fotografi do të mundohemi të kryojmë nga një fjalit qëfar po në fotën e parë? Po shohim një djali cili po ledzon, dhe fjalia që kemi kryuar është, a që ledzon shumë, shprehet më bukur. Në fotën e dytë, janë paracitur pra disa dhurata. Dhuratat të cilat më sole, më pëlqyën shumë. Fjalia tjetër, pra po shihet një lullet, lulja e cila qeli në kopshtin tim kanë gjyrë të verë. Dhe kemi fjalin e fundit pra për fatën e fundit, fëmijët të cilët pastruan kopshtin u lavdëruan nga prenderit. Fjalët që të cilat e cila të cilët në fjalit e paracitura më lartë janë për emra lidhur. Vashdojme dhe me dy fjalit tjera. Ana këputi një trëndafil. Trëndafili ka aron të këndshme. Ana këputi një trëndafil. I cili ka aron të këndshme. Qfar bëm këtu? Pra, kishim dy fjali, ana këputi një trëndafil, dhe fjalia tjetër, trëndafili ka aron të këndshme. Dhe, qëfar bëm Ne përdorëm për emrin lidhor i cili dhe lidhëm dy fjali me zveti. Pra, nga dy fjali të para, i këthym në një të vetme. Kuptimi par i fjalive nuk kanë ndryshuar, por fjalia që ndërtuam është më e shkurtër. Në këtë fjali nuk është përsëritur emri trëndafel. Pra, ana këputi një trëndafel dhe përsëri ka qenë të dytë trëndafili ka aron të këndshme, pra në këtë rast trëndafili në fjalinë e dytë është zavënsuar me një përemër lidhor i cilje. A i zavendësohet pra nga fjala që ose i cili. Duke u njësur nga kjo, fejmi që për emri lidhor zavendëson emrin që të mos përsërit të dyher, por edhe lidh dy fjali fjallime zvejti. Nësot, do të flasim për për emrin lidhor. Për emri lidhor i cili përdoret në dy gjeni, në gjenin mashkullore, dhe në gjinin femrore, në numrin njëjes dhe në numrin shumës. Ai vijhet në rasën që ka emri të cilin e zavendesan. Për emri lidhor që nuk ndryshon as njëherë, por duhet të kemi kujdes, të mos nga trojnë për emri lidhor që me lidhëzën që. Kemi shemblë, fëmijët që luaj në kopsht janë në klasën e katërt. Fjalia tjetër, mora vesh që do të vishme me ne për pushime. Kur fjala që nuk zëvendësohet me përremë lidhor, i cili atëherë është lidhës, pra e kemi rastin të fjalia e dytë, mora vesh që do të vishme me ne për pushime, pra në këtë rast nuk mund të zëvendësohet me për emrin lidhor i cili. Do të vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Ushtrojmë së bashku. Për emri lidhor edhe mund të lakohet. Lakohet në gjinin mashkullore dhe në gjinin femrore, në numrin njëjes dhe në numrin shumës. Rasat veç ju kujtohën zë nësë dashur nga njësi të kalura. Kemi rasën e mërore, gjinore, dhanore, kallëzore, dhe rjedhore. I cili, i e të cilit, të cilit, të cilin dhe prej të cilit. Lakimi në numrin shumës, të cilet, i e të cileve, të cileve, të cilet dhe prej të cileve. Pra, kështë e lakimi i përëmrit lidhori cili, në gjinin mashkullore. Shohim si la si ndryshon kjo në gjinin femrore, e cila i e së cilës, së cilës, të cilën dhe prej së cilës. Në numrin shumës, të cilat i e të cilave, të cilave, të cilat dhe prej të cilave. Ky ishte pra, lakimi për emrit lidhor i cili, vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Vendos ku duhet për emrët lidhor që janë brenda rrethin. Pra, në rreth kanë paracitur disa për emrët lidhor, që, i cili, të cilat, të cilet. Ai më son shumë lavdërohet nga mësusja. Cili për emrë do të zinë të vend këtu, pra kemi për emrin që, aj që më son shumë, lavdërohët nga mësuesja. Në zënësi, e prishte që të sinë, ishte ullur në bankën e fundit. Pra në zënësi, i cili e prishte që të sinë, ishte ullur në bankën e fundit. Shoqet e grupit, mësonin mirë, ja të rrheqnin vëmendjen vazhdimisht pra shoqet e grupit të cilat më mirë, ja të rheqnin vërejtjen vazhdimisht. Mësusja ju tha, ata djemë nuk undihmojnë shokëve dhe shoqeve, nuk janë shokë të mirë. Për emri që duhet vendosër pra është të cilat. Mësusja ju tha, ata djemë të cilat nuk undihmojnë shokëve dhe shoqeve, nuk janë në shok të mirë. Në vazhdim të zërës të dashur, do të provojmë të zëvendësojmë emrin që përsëritet me një përemër ledhon. Kemi pra dy fjali. Greta do të vlerësohet nga mësusja. Mësusja e do shumë. Të shohim si mund të zëvendësojmë këtu, pra Greta do të vlerësohet nga mësusja e cila e do shumë. Pra, në rastin e dytë, mësusja e do shumë, është zëvendësuar pra emri mësusja me për emri lidhor e cila. Vashdojnë me fjalit e tjera, Ariana e do shumë nënën. Nëna është si drita e syve të saj. Ariana e do shumë nënën, e cila është, është si drita e syve të saj. Pra, emri nëna në fjalin e dytë është zëvendësuar me për emri lidhor e cila. Tani, nuk i shohi më zocht shtektar. Zotështë u larguan me shpejtësi. Tani, nuk i shohi më shtektar Të cilët u larguan me shpejtësi. Pra, emri zotështë, është zavënsuar me për emri lidhor të cilët. Në vazhdim, do të kryojnë fjali me këta për emra lidhor, i cili që të cilat e të cilit. Dje dë gjova një këngë që më pëlqeu pa mas. Babaj u gëzua shumë për të birin, i cili kaloj me sukses të shkëlqyshëm pëmët, më të ëmbla janë ato të cilat i vjeli me duar tonë. Mbra më takova, shokun tem, shtëpinë të cilit nuk e di. Zënës të dashur, unë shpresoj shumë që i keni kuptuar njësin mësimore. Kërkoj nga ju që të kryonin një tekst të shkurtër duke përdorër sa më shumë për emra lidhorë. Zënës të dashur, kjo ishte e tëra që këbi përgatitur për ju. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.